Profesor Amatej e nisët me një barazim në Loro Boriçi përballë një Vllaznie potente. Pa dyshim i kënaqur. Patjetër që po, sepse të vish në Shkodër dhe të luash futboll është gjithmonë një kënaqësi e paparë, sepse këtu me vërtetë është stadiumi mitik i, i Shqipërisë, por edhe i, i Shkodrës. Pra këtu është një fushë shumë e vështirë për të luajtur futboll. Vllaznia është gjithmonë konkurrente në çdo drejtim. Kur themi Vllazni potente, fjala është më tepër si Vllazni e traditës, por sot duket se por ndeshje... ishte në ato nivele. Jo se s'ishte në ato nivele, se rezultatin e, e mori në, disa, në, në një moment të lojës, por ne rrezikuam çdo gjë dhe pastaj rezultati mund të kishte shkuar edhe në favorin tonë. Pra futbolli i njeh këto këto rezultate. Ishte një pikë e fituar sot apo dy pikë të lëna në Shkodër për lojën që zhvilluat? Mendoj që me organikën që kishim, mendoj që është një pikë e fituar. I kënaqur me drejtimin e Skënderbeut në këtë po, sezon? Po, patjetër, sepse Skënderbeu ka bërë investime, sepse ne ne kemi edhe lojtarë të tjerë që nuk ishin nuk për arsye tashmë dihen, nuk mund të ishin në lojë, por uh, Skënderbeu ka bërë goxha investime në këtë sezon për të qenë konkurrues. Për çfarë objektivi duhet? Në Shkodër e prisni pikë në Shkodër sot duke pasur parasysh edhe organikën shumë të cunguar që kishit sot asnjë pothuajse asnjë afrim duke shfederuar. Duke iu referuar organikës, mendoshim që mund të mund të merrshim diçka në Shkodër. Duke i referuar asaj që kishim përgatit për të luajtur, mund të vishim dhe për fitore. Por futbolli gjithmonë në Shkodër është shumë i vështirë, sepse Vllaznia di të luajë shumë mirë futboll, Vllaznia si skuadër me të vërtetë shumë e fortë dhe gjithmonë rezultatin nuk mund ta parashikosh dot. Por ne gjithmonë kudo që të shkojmë, do shkojmë për rezultat të për të marrë maksimumin në çdo ndeshje. Për çfarë objektivi luan Skënderbeu në këtë kampionat? Objektivi i Skënderbeut në këtë kampionat është të renditet sa më lart në në renditje dhe të ka hedhur bazat për një Skënderbe që uh, organika e lojtarëve që ka ka afruar në këtë sezon do jetë uh, organikë që do do udhëheqë këtë skuadër edhe më lart në vitet e ardhshme. Ndeshja e radhës Ndeshja e radhës është shumë e vështirë, është kundrejt skuadrave me thënë drejtën të treja ndeshjet e para tonat ishin kundrejt skuadrave që janë në aktivitet, pra ka filluar aktiviteti në verë dhe janë me ndeshje në me 90 minuta shumë në dhe me kompeticione shumë të forta. Dhe kjo i vështirëson akoma më tepër formën tonë kundrejt formës atyre në javën që vjen.